do ndoshkohen. Të gjithë ata që janë përgjegjës do ndoshkohen, ka thënë ai. Kreu i Kremlinit ka saksuar se pas sulmit agresorët u përpoqën të arratiseshin drejt Ukrainës, por u gjetën në kohë dhe tani janë të gjithë arrestuar. Gjithashtu Putin ka shpallur 24 mars një ditë zie për viktimat. Ishte një akt terrorist, barbar, por armiqtan nuk do të na përçajnë, ka shtuar Putin. Ndërkohë janë arrestuar agresorët nga Tadzhikistani, më thonë nga regjia që janë autorët ata personat arrestuar. Shtuni? Po. Kjo ngjarje, rikthimi i shtetit islamik, apo diçka tjetër? Po sa duket, shiko, në këtë moment e pare që duhet të them është që kjo është një akt jashtëzakonisht i dënueshëm, është barbar, shenjestroj civil, kjo është një akt terrorist i cili është shumë i dënueshëm, dhe mos harrojmë që ka shenjestruar civil. Kjo është e rëndësishme. Kudo që ka akte terroriste që sulmohen, ku sulmohen civilet, është jashtëzakonisht e dënueshme dhe kjo është një prej tyre. Deri tani me çfarë pash në mëngjes herën e fundit, ishte një numri i vrarëve ishte diku të konfirmuar 133 dhe 100 plus të plagosur. Fatkeqësisht këto numra do të shkojnë akoma më lart, dihet se si shkon kjo punë. Janë arrestuar diku 11 persona, nga cilët 4 janë drejt për drejt përfshirë në sulm. Dolën edhe videot e... Po, video horrorë që për shkak të etikës nuk mund të transmetohen. Jo, absolutisht. Duket se ka lidhje edhe me një sulm tjetër që është parandaluar në Vjenë. Këto tani janë pa konfirmuar, unë thjesht po ja them sa po i lexova, me një sulm në Vjenë që u parandalua në katedralin e Shën Stefanit në qendër të Vjenës, e katedrale është dhe njështë e bukur. Kryesore, katedrale me kryesore në Vjenë, po. Në fund, sakt, edhe në Europë, bile. Dhe u parandalua një sulm në ndorë, në fund në ndorë të 2023 vjetë, pra. Dhe tani sulmin e mori për sipër shteti islamik, mendohet se është komponenti i Khorasanit, që është një nga ato komponentët e shtetit islamik që është më aktiv ndërkohë, që zë një pjesë aty midis Iranit, Turkmenistanit dhe Afganistanit, aty e kanë qendrën e aktivitetit ata. Dhe kanë kryer edhe më përpara bombardime edhe në Iran, nuk e di, keni raportuar. Po, patin mbi 100 të vdekur, të vrarë në Iran nga dy bomba që u shpërthyen. Dhe ka pasur edhe një sulm tjetër në ambasadën e Rusisë në Kabul. Pra të njëjtin grupi ka marrë përsipër këto. Mua më shqetëson fakti që ka pasur një element shfrytëzimi nga ana e Moskës, në këtë rast nga Kremlini, duke u munduar të ndërfusin Ukrainën në një sulm terrorist që nuk duket se ka ndonjë gjë të bëjë me Ukrainën, po mundohen ta shfrytëzojnë politikisht. Kjo është e rrezikshme sepse pastaj mund të shojë në probleme të tjera me Ukrainën, dhe ndërkohë që jemi në një gjendje kaq të vështirë lufta aty, kjo nuk do të duhej. Shtuni, çfarë mund ndryshojë pas këtij sulmi në sjelljen e Putin apo dhe të Rusisë në luftën në Ukrainë? Ti me drejtë të që po mundohen të lidhin, edhe pse ndoshta nuk ka lidhje, çfarë mund ndikojë? Kush e mban mend si ka ardhur Putinin pushtet 25 vjet më parë? Po me bombat, po. Mban mend që ka ndodhur një bombë, është bërë një bombë, ka shpërthyer në një kompleks ndërtimor në Moskë, u vu faji çeçenëve dhe pastaj e rafshoi Groznin. Rafshoi Groznin Putini 25 vjet më parë. Dhe dije domethënë qasja e Putinit, e kemi parë më përpara se 25 vjet në pushtet tani nuk di çka mbetur pa ja parë Putinin. Por shpresojmë që do jenë hetime objektive dhe do mundohen të gjejnë fajtorët, duke mos pasur ndërhyrje cilat pastaj do të dëmtojnë civilët, dhe duke mos instrumentalizuar këtë që ndodhi për qëllime të mbrapshta, duke përfshirë shtete apo individ, në këtë rast Ukrainën, që duket se nuk ka diçka të bëjë me këtë. Edhe një gjë tjetër, ky sulm ishte
para lajmëruar një farë mënyrë nga Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe, sepse para dy javësh bile e kanë kontaktuar Moskën, i kanë treguar dhe nga ana e ambasadës që ka rrezik potencial të shtuar për sulme në vende publike. Dhe Putini në këtë rast u tall me atë që para lajmërimin e Shtetit të Bashkuara dhe tha që ky është shantazh i perëndimit ndaj nesh, ne i kemi të gjitha informacionet, s'kemi nevojë të na ndihmojë dikush, s'ka asgjë. Dhe ja ku ndodhi.